lavdrimet dhe falendrimet i takojnë Allahut Krijuesit të gjithësisë. Atë falendrojmë dhe prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kë udhëzon Allahu në rrugë të drejtë nuk ka kush e devion, dhe atë cilin e largon nga kjo rrugë nuk ka kush e drejton. Dëshmojmë dhe deklarojmë se i vetmi i cili meriton të adhurohet me merit është Allahu, dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Fjala më e mirë është fjala Allahut të lartësuar, udhëzimi më i drejtë është udhëzimi i Resulit sallallahu alaihi wasallam. Gjërat më të këqija janë ata të shpikurat. Çdo shpikje është risi, çdo risi është humbje, dhe çdo humbje përfundimi i saj është zjarri i xhenemit. Të nderuar besimtarë, nga adhurimet e mëdha të zemrës dhe detyrat e besimit, detyra e imanit është mendimi i mirë për Allahun dhe puna për të, e cila është nga gradat e larta që nuk i humbet robit tek Allahu. Allahu i lartësuar o vëllezër po thot në Kur'an: "Wasbir fa inna Allah la yudiu ajra al-muhsinin." Dora se me të vërtet Allahu nuk ja humb shpërblimin e atyreve që punuan vepra të mira. Allahu i lartësuar o vëllezër nuk e zhgënjen askënd që mendon mirë për të. Nuk ja humb shpresën askujt që i mbështetet atij. Dhe nuk ja humb askujt veprën, qoftë edhe më e pakta punë e tij. Sepse Allahu po na thot në Kur'an tek surja Yusuf, ai kur nuk ja humb shpërblimin punë mirë. Sa më shumë vëllezër që forcohet mendimi i mirë i njerëzit për Zotin, aq më shumë ky rob i Zotit do të ketë përfitimin dynjë dhe ahiret. Një prej dietarëve të mëdhej Ebu Hatim, i cili e kishte dëshirën e madhe për ta bërë haxhin, porse në familjen e tij kishte vetëm çika, dhe sa herë që donte të nisej për haxh, e rrethonin familjarët duke i thonë: "O baba, mos shko, se nuk ka kush na mbikëqyr neve." Një vit e bëri njëjtë për ta bërë haxhin, dhe të njëjtët muhabet i thanë: "Mos shko, se nuk ka kush na ruan dhe na këshyr ne." Unë ngrit qika goca madhe dhe i tha: "O baba, shko, sepse është Allahu i cili kujdeset për neve. O baba, shko, se Zoti është kujdestari ynë. Ai na shikon dhe ai na ruan ne." Ky është mendimi mirë për Allahun, o vëllezër. Dhe tregon kjo qika, përderisa ishin duke ndajtur, trokiti dikush në derë një natë, dhe unë si qike madhe, goce madhe, dola për ta parë se kush është, dhe e pa është një njeri që në shikim të parë u dukej si njeri i pasur, dhe kërkoj i prej meje ujë. Për te i sa unë shkova thot të marë bidonin me ujë për t'ja afruar, a e pa gjendjen tonë, dhe e pa se në qëfar kushte ne pojetonim, kushte fukarallëkit. E lasht të bidonin me ujë dhe u ktheva në dhomë. Ai kishte marru prej bidonit ujë ashtë sa kishte pasur nevoj, dhe kishte lon aty afër një shumë të madhe të parash. Pas i thot, vazhdoj këtë mysafir rrugën, dola dhe e mora bidonin. Dhe qka të shof, pash një numër të madhe të parave, dhe thot kjo vajza, aqë shumë para ishin, sa që baba e jo në Buhatimi të punon të tërë jetën, nuk do të kishte mundësi të imblirë të gjitha të para. Dhe pastaj, o vëllezër, kjo vajzë tha: "Një i pasur kësaj bote e pa halin tonë na pasuroj. Po shikimi i Zotit që na shikon gjithherë, po shikimi Allah që na shikon neve gjithherë me dobësit që kemi, e sa pak ne i lutemi atij, e sa shumë Allah na jep dhe na ndihmon, kjo është mendimi mirë për Zotin, o vëllezër." Në shumë argumente, o vëllezër, tregohet vlera lartë e mendimit mirë për Allahun dhe përfitimet e mëdha të besimtarit nga ky adhurim dynjë dhe ahiret. Pejgamberi alayhi salatu wasalam po na tregon hadithin që e kanë nxjerrë Imam Buhariu dhe Imam Muslimi, nga hadithet kutsi se Allahu i lartësuar ka thënë: "Unë jam për robin tim si mdo ai mua me mendimin e tij." Dërsa tek Imam Ahmedi, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam hadith:
askusht mos vdes vetëm se duke menduar mirë për Allahun, sepse disa njerëz u shkatruan për shkak të mendimit tyre të keq për Allahun. Allahu i lartësuar po thot në Kur'an tek surja Fusilet, ky mendim që keni pasur për Zotin tuaj ju shkatroi e ju u bën humbës. Të ndëruar besimtarë, mendimi mirë për Allahun është njohja e diturisë së Allahut për emrat dhe cilësitë e tij të përsosura. Se mëshira Allahut të vlezër ka përfshirë gjithçka. Se Allahu të vlezër është falës i mëkateve. Se Allahu është mëshirë ploti, është bujari, është bëmirësi i cili e pranon pendimin e se cilit dhe Allahu është ai cili falë mëkatet. Të ndëruar besimtarë, mendimi mirë për Allahun është nga dhunti dhe begatit më të mdhaja që njeriu i merë nga Zoti i tij. Ibn Mesudi o vlezër ka thonë, betohen ma përveç të cilit nuk ka Zot tjetër. Sa herë që njeriu mendon mirë për Allahun, Allahu ka për t'ia dhënë atij njeriu atë që ai dëshiron, sepse në dorën e tij, pra në dorën e Allahut është e tërë mirësia. Të ndëruar besimtarë, mendimi mirë për Allahun nuk mund të jetë i tillë ku shoqërohet me dembeli dhe pasim të epsheve, por me devotshmëri ndaj Allahut dhe largim nga mëkatet, sepse gjynohet o vlezër janë pengesë ndërmjet njeriu dhe mendimit mirë të Zotit. Hasan al-Basri thot, besimtari kur mendon mirë për Zotin e tij, ai e përmirëson gjendjen e tij dhe vepron veprat mira. Ndërsa mëkatari mendon keq për Zotin, prandaj edhe vepron veprat këshia, ku ato vepra e hidhrojnë Allahun e lartësuar. I dërguri Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam po na thot hadithin kutsi, këtë hadith e kanë zeri më Buhariu dhe më Muslimi, se Allahu i lartësuar ka thënë, unë jam ashtu si që më mendonë robi im, ndaj le të mendoj që farë të dojë. Të ndëruar besimtarë, mendimi i mirë për Allahun në kupton që njeriu gjithë njët këtë shpresë mirë tek i madhi Zot, sepse i vetmi cili ja falë robit më katët është Allahu i lartësuar. Ibn Kajim, kur tregon dhe flet për mbështetjen e Allahun te vekulin dhe thot se një prej shkallëve të vekulit mbështetjes në Allahun është që njeriu të ketë mendim të mirë për Allahun. Aq sa është mendimi i mirë për Allahun dhe shpresa në të, aq edhe do të jetë mbështetja jote tek i Madhi Zot. Disa prej të parëve tanë të mirë o vlezër kanë thënë, në çdo sprovë që të godet, përdore mendimin tënd të mirë për Allahun, që ai ta largoj këtë sprovë, sepse kjo gjë të ndihmon më shumë ti që të largohet e sprovë me të cilën të ka goditur Allahun. Të ndëruar besimtarë, ai cili ka mendim të mirë për Allahun, mirë po nuk i friksohet modhit Zot, ai e ka mashtruar vetë vetën e vetë dhe ka gënjyër. Sepse ai cili ka mendim të mirë për Allahun, ai bën veprat mira dhe largohet nga haramet dhe mëkatet. Ibn Kajimi thotë o vëllezër, ai cili pretendon shpresën në Allahun, gjithnjë duhet ta dojë Allahun dhe shpërblimin që i Madhi Zot e ka përgatitur për të. Njëkohësisht duhet i friksohet Allahut dhe ndëshkimet të tij. Po ashtu duhet gjithnjë të ketë shpresë se i Madhi Zot do t'i jep atij prej mirësive që i ka Allahu. Dhe gjithnjë ky rob Zotit duhet të ketë mendim të mirë për Allahun. Të nderuar besimtar, Sejdi Bujubejr e bënte këtë lutje dhe thoshte: O Allah, të lus që mbështetja ime në ty të jetë e vërtetë dhe e sinqertë. Ndërsa i dërguri Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam po na thot në hadith o vëllezër, lutë Allahun ndërsa ti je i bindur se i Madhi Zot ka për të përgjigjur lutjes sonte. Andaj lutjen tënde ti kur e bën o vëlla, bëje me sinqeritetin më të madh. Në përgjithësi o vëllezër, mendimi i mirë për Allahun vjen kur njeriu i praktikon shkaqet e shpëtimit. Ndërsa kur besimtari i pason shkaqet e shkatrimit, nuk ka mundësi që të ketë mendim të mirë për Allahun. Sepse prej mëkateve të mëdha është edhe mendimi keq për Zotin krijuesin tonë, për të cilin është përmendur në Kur'an një dënim që nuk është përmendur për mëkate të tjera.
thot Allahu i lartësuar tek surja Fetr, ajeti numër 6, gjithashtu aje e bëri këtë për t'i ndëshkuar hipokritët dhe hipokritet, idhujtarët e idhujtarët që mendojnë keq për Allahun. Radha patkeqësisë do t'i godas ata. Allah është zemruar me ta, i ka mallkuar dhe u ka përgatitur xhehenemin, sa vendi keq është. Të ndëruar besimtar, sa i bukur që është mendimi i mirë për Allahun. I than një beduini, ti e i vdekur u përgjigj, e pastaj për ku do të shkoj unë? I than tek Allahu. Beduini tha, nuk kemi gjetur të njëherë mirësi përveç mirësive të Allahut. Thot, atja kem frigën unë, takimit tim me Allahun e lartësuar, kjo është mendimi mirë për Allahun e vlezër. U pyet njëri për i të parëve tonë, dhe i than, a një dikë që lutjen e ka të pranuar tek Allahu, tha jo, por një atë që i pranon lutjet, kjo është mendimi mirë për Allahun. Njëri pyet i Abdullah ibn Abbasin dhe i tha, o Abdullah, o ibn Abbas, kush i llogarit njerëzit ditën e kiametit? Ibn Abbas i tha, Allahu. U përgjigj njeriu me gzim duke thonë, shpëtuam pasha Zotin e qapës. Kjo e mendimi mirë për Allahun të ndruar besimtar. Kur erdhi momenti i vdekjes, një djali tri, dhe nona ti i filloi çante, kurse djali po i thot, oj nëna ime, mës qaj, oj nëna ime, nëse llogaria ime do tjetë në duart e tua, qëfar do të kishe për ti me mua, ja këthen nëna e mërzitur dhe i thot, do të më shiroja. I thot kjo djali, oj nëna ime, Allah është më i mëshirshë me mua se sa që jetë ti oj nëna ime me mua. Kjo është mendimi mirë për Allah, të ndora besimtarë. E them këtë që dëgjuat, kërkoj falje për vetën dhe për juve. Aty ku kemi qëlluar nga Allahut në shpërblen, edhe aty ku kemi gabuar nga vetë vetja jonë dhe shejtoni, i madhi Zotë në falje.